Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Ora. Sot jemi jashtë studios dhe kemi ardhur në një objekt, i cili personi këtij objektit merret me shitblerje në objekteve të përdorura, i cili ishet për lokalet dhe ne këtu sot jemi me Valter Parashin. Valter, përshëndetje dhe faleminderit që e pranove ftesën tonë. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Faleminderit juve. Faleminderit. Valter, le ta nisim një herë sa e vështirë ka qenë për ty hapja e një sipërmarrje të tillë? Të jemi të sinqert, kjo ka qenë faza eksperimentale. Pasi unë, siç e kam thënë më parë, jam marrë me sektorin e bar kafe lokale, kam patur dy lokale para se të hapja këtë lloj aktiviteti dhe kur i mbylla aktivitetet, unë fillova duke shitur produktet që kisha. Dhe kuptova që tregu kishte shumë nevojë pasi për herë të parë në Shqipëri jemi neve që kemi hapur këtë lloj aktiviteti të grumbullimit të materialit përdora vetëm për lokale. Pra duke i bler, duke i riparuar dhe më pas duke i shitur. Por pse ke zgjedhur vetëm për lokale dhe jo për shumë për shtëpi apo për ndonjë objekt tjetër? Gama është shumë e gjerë e produkteve të lokaleve dhe duhen hapësira të jashtëzakonshme për të arritur për të mbuluar të gjitha kategoritë. Dhe është më e kollajt të merresh vetëm me pjesën e lokaleve sesa të shtëpive, pasi shtëpiat janë produkte shumë të mëdha, janë shumë të rënda, duan staf të specializuar, ndërsa kjo do stafin pak më të thjeshtë. Nuk është aq e komplikuar saq mund të jetë kjo e dhomave gjumit e krevatëve të tjera. Për të thënë të vërtetën, ne kemi filluar tek këto dyja njëkohësisht, por pas një muaji ne hoqëm dorë nga shtëpia dhe jemi fokusuar vetëm te lokalet dhe prej 5 vjetësh që ushtrojmë si aktivitet ne merremi vetëm me lokale. Kemi shumë telefonata të ndryshme, të lutem, kam përcitur një dhomë gjumi, kam përcitur dhe i themi na vjen keq, i sugjerojmë tek miq, tek shok që merren vetëm me shtëpia, po që neve nuk marrim asnjëherë. Pra jemi të fokusuar vetëm për bare, restorante, për lokale. Thjesht ne na shruaj një kureshtje. Kujt ishte ideja që të hapje këtë sipërmarrje, e jotja apo frymësim nga diku tjetër? Gjatë kohës që unë kisha lokale, linte nevoja për të ndruar shpesh karriget. Në bile si o them, shokve dhe miqve janë bërë karriget e lokaleve si fustanet e gravet, që mbas 6 muaj dalin modet, dhe ky trend nuk ndodhë gjithë botën, Shqipëri ndodhë, që njerëzit, pasi kalojnë 6 muaj një vit, mërziten me arredimi dhe detyrojnë ndrojnë. Ne, për 5 vjet, i njëjti klient mund të ketë ardhur 10 herë në magazin. Pra vjen, sjell të vjetrat, merr teren, sjell, i riparon, i ndryshon. Pra themi të drejtën, kemi qenë një farë zgjidhje edhe për konsumatorët, edhe për klientët, se më përpara ai e blente teren, po s'kishte ku të çonte të vjetrën. Kurse tani ai e di shumë mirë se ku ta çojë. Por që kush ka qenë mbështetja jote më e madhe deri më tani që ke ndërtuar gjithë si përmarje? Ky lloj aktiviteti nuk është kur fillohet me hapat e parë, nuk është se ka ndonjë nevojë për të patur një vlerë monetare, kush e di çfarë të madhe për ta ndërtuar si biznes. Ky vetëm don ustajin e mirë, po themi, për restauratorin e produktit dhe don shumë hapësirë të madhe për të magazinuar. Po kjo nuk lind brenda ditës, kjo lind me kalimin e kohës. Fillimisht tash ka qenë faza eksperimentale për të thënë vërtetën. Pra nuk është një diçka që është i biznesi i planifikuar me një plan programi të mirëfillt që do bëj këtë, do bëj atë. Ne çdo gjë që kemi bërë me hapin e kohës. Pra duke ecë, duke e pa dhe sot jemi këtu ku jemi, vetëm me pjesën e riparimit dhe me vlerësimin e produkteve të përdorura. Po, a ka njerëz për shembull që nuk të kanë mbështetur në këtë supermarket tënde që e ke pritur një mbështetje, por që kur ti arrite deri këtu ku je sot, thua pse s'më mbështeti? Me thënë të drejtën, edhe vetë nuk e kemi besu në një herë që do jemi në këto pozita, që do kemi këtë lloj marzhi klientele që kemi sot në gjithë Shqipërinë. Pa diskutim, ne shqiptarët shuhemi për çdo lloj gjëje që të bëjmë, paragjykimet janë masive. Çdo që është kjo punë, të përgjysojnë, po themi, me pjesën me gjërave të përdora. Po ky nuk është i treg i rëndom të gjërave të përdora. Po themi që ti mund t'i marrësh apo ku diun. Ky është i treg i mirëfillt. Pra kjo në gjithë botën ndodh, shumica e vendeve të Bashkimit Evropian bëjnë ndryme me njëri tjetrin për të ndryruar imazhin ambientit, i marrin të komshiu, po themi, apo në zona të caktuara ndryshe dhe i ndrojnë pa patur kosto. Duke mos funksionuar në Shqipëri, jam unë që i blej dhe i rishes pastaj. A janë bërë klientë tuaj këto njerëz? Patjetër që janë bërë klientë, nuk diskutohet. Janë bërë klientë dhe besoj se janë klientë shumë të mirë. Por çfarë ndodh? Kur dikush në fillimet e tuaja të thotë që shiko nuk bën, mos u merr me këtë, merru me diçka tjetër, janë një shtysë shumë e mirë, janë një shtysë shumë pozitive që ti të ngulësh këmbë për atë që ti ke në mendje dhe nuk është se
duhet t'jesh i dobët vet që ata të të mposhtin në idetë tuaja. Në momentin që ti ke marrë një vendim për të bërë diçka dhe mendon se është e mirë, çfarë do të thonë të tjerët, ti e ke ndarë mendin që do e bësh. Dhe unë realisht para se ta hapja këtë aktivitet, i kisha ide të qarta që kjo do funksionojë. Pra jo në këto prizme, të jemi të sinqert, po që ishte biznes funksional absolutisht që po. Tani më ndodhemi në një tjetër zonë e cila është shumë me një numër të madh karrikesh. Dhe jam përsëri me Valterin. Valter, kur pash gjithë këto karrike mendova, a ju ka ndodhur ndonjë incident gjatë punimit të tyre? Këto janë gjërat e imta, janë lehtësisht të transportueshme. Dhe ne prandaj kemi hequr dorë edhe nga pjesa e mobiljeve të familjeve për shkak se ato kanë dëmtime për shkak të peshave të rënda. Këto janë gjërat e imta, janë gjëra me peshë të ulët. Mjafton që ti sistemosh mirë, ti kapësh një nga një dhe asnjëherë nuk ka patur dëmtime apo problematika të kësaj natyre. Nga gjithë karriket apo dhe tavolina, cila ka qenë një nga objektet që të ka marrë më tepër punë, që është shumë e lodhshme? Realisht të gjitha kanë lodhje, kanë vështirësi se këto futen te thon riparuesit ose edhe vetë unë që merrem me këtë punë, është më e vështirë të riparosh diçka sesa ta bësh nga e para. Por janë karriket, janë një model karrikesh që janë me thurje, që për shembull si rasti i kësaj. Konsumatorët dhe klientët janë njerëzit që i dëmtojnë me dorë. Atë karrige, po ta lesh në kushte normale, ajo nuk prishet kurrë, por njerëzit me çelsa, me çakmak, me një tip antistresi dhe kjo është shumë e vështirë për t'u riparuar, sepse është një handmade, është totalisht një punë dore. Pra, të gjithën këtë, ti duhet prishesh një karrige për të riparuar një tjetër. Pra, me atë karrigen që ti prish, i heq fijet, i ruan dhe pastaj e bën shtrën linjen e re komplet. Realisht kjo do shumë nerv, do shumë stres dhe kjo do shumë durim. Ndërsa pjesa e tjetër që ka të bëjë me metali dhe me drurin janë të kollajta sepse normalisht kanë salim lyrje. Ndërsa këto që janë punë dore, që janë punë fabrikash, është shumë e vështirë realisht, han shumë kohë. Dhe në shumicën e rasteve vetëm kur është një karrige shumë e shtrenjtë që ja vlen të merresh, se për këto të thjeshta nuk mund të futesh se do kohë shumë për të marrë me të. Valter, për karriken që po diskutonim së bashku, sa kohë të merr për ta përsosur aty ku duhet? Nuk ka një kohë të përcaktuar eksaktësisht sa mund të dojë, se varet edhe nga faza e dëmtimit. Ajo eksaktësisht do të paktën 2 orë të merresh me të që ta kthesh në gjendje pune funksionale, që edhe ana estetike, sa është shumë e rëndësishme. Ajo realisht është funksionale, por ka të dëmtuar anën estetike. Në rastin që ka dhe dëmtim funksional, pra që ka kputje të këmbëve, është do minimalisht 3-4 orë kohë për riparimin e një karrige. 2 orë, 3 orë, 4 orë, më thuaj nga 1-10 sa durim ke? Ky model karrigesh realisht do durim të jashtëzakonshëm. Dhe në shumicën e rasteve, vetëm kur janë karrige që ja vlejnë të merresh, janë karrige të shtrenjta, apo janë imiti me bambuje etj etj, pasi ajo karrige edhe kur është e re ka kosto të lirë. Pra realisht nuk ja vlen të merresh, vetëm kur nëse nuk ke me çfarë të merresh me një gjë tjetër, do e vrasësh kohën me atë që mos të rish pa u angazhuar me diçka. Po me këtë model karrigesh nuk ja vlen, të jemi të sinqertë, që të merresh me riparimin e asaj. Në rastin se të don shumë nerva, të don shumë kohë. Valter, që të gjitha këto karriket këtu, a janë të gjitha në shitje apo i ke për të rindërtuar, le ta them përsëri? Çdo gjë që është këtu është patjetër në shitje. Ndërsa për pjesën e riparimit, me thënë drejtën, klientët kanë shije dhe preferenca të ndryshme. Qoftë për ndrimin e copës, qoftë për lyrjen e këmbës apo të karriges. Dhe neve i qojmë deri në një farë faze përgatitur në nivelin 90% dhe pjesën përfundimtare, pra ndrimin e copës edhe lyrjen, e lëmë që vetë klienti ta zgjedh. Ka klient që thotë, po të kishte qenë e bardhë, do e kisha marrë. Në moment që është e gatshme dhe ajo ngel pa shitur vetëm për shkak të ngjyrës, ajo mund të jetë e zezë, klienti do të bardhë. Dhe ne çfarë bëjmë? Qojmë deri në fazën 90% përgatitur, pra anën funksionale, qoftë saldimi, qoftë pastrimi, edhe lëm për refinituren e fundit. Dhe klienti do të dua të bardhë dhe ne ja bëjmë bardhë. Ndrimin e copës, kemi katalogjet e copave, ta e zgjat, bashkëpunojmë me njerëz që bëjnë ndrimin e copave, me pjesën e saldimit, pjesën e lyrjeve. Pra të gjitha këto janë në shitje, ama të gjitha duan dorë. Janë shumë pak produkte që janë të gatshme, po themi që ti mund vishë të ta zgjedhësh, këtë e dua. Pra, ti vjen e porosit, po do kohën e vetë që të riparohet si ashtu si e donti.
Jemi në ambientin e tapiceris, ku Valteri do të na ndihmoj me shpjegimin e procesit të tapiceris së veshës së karrikeve. Kështu që Valter do të na ndihmosh me shpjegimin, tu kemi 4 karrike, le ta fillojmë nga A-ja, mbarojmë te Z-ja. Siç e shikon atë karriken e kuqe, që e cila ka copën totalisht të konsumuar, klienti ka zgjedhur formatin e karrikes dhe ka zgjedhur llojin e tapicerisë, llojin e copës, se dua me këtë lloj cope. Merr masat dhe bëhet tapiceria dhe është rezultati përfundimtar. Domethënë çepja dhe tapicimi i saj. Edhe që të gjitha këto fazat, për shembull, sa kohë të marrin? Nga faza, si tham, nga faza A deri në fazën Z. Pra, nga faza fillestare deri te ajo përfundimtare që është gati për t'ia dhënë klientit. Varet dhe nga lloj, pra, gjithçka varet me modelin dhe llojin e karrikës. Ka karrike komplikuar që do shumë kohë. Karriket bazike, që janë poltronet me krah ose pa krah, mesatarisht për një gjysmëore mund të përfundoj një karrike me gjithë proceset e saj. Se këto nuk bëhen një nga një, këto bëhen në proces masiv, po themi 10 komplete dhe futen të gjitha në provim në të njëjtën kohë, një herësh. 10 komplete mund të bëhen për 2 ditë, po themi që të jenë të përfunduara me të gjithë riparimet që kanë nevojë. Po kjo lloj i karrikës që kemi këtu pranë, sa kohë të merr? Modeli i kësaj karrike, po themi, është ndër më të thjeshtit që ekziston, sepse ka prerje lisho, nuk ka cepa etj. Mund të bëhen edhe 15 komplete për 2 ditë. Pra, po themi diku te 60 karrike, 30 karrike në ditë. Valter, cili është mesazhi juaj për të gjithë ndjekësit tanë? Çdo lloj biznesi, çdo lloj aktiviteti që ty të thot mendja që mund të jetë funksional, duhet të marrësh rrezikun dhe duhet të rrezikosh ta bësh. Realisht, unë që kam sot të lloj aktiviteti, nuk është se e gjeta fush me lule dhe fillova me të parin dhe qëllova 10-10. Unë kam hapur dhe mbyllur mbi 12 lloj aktivitetesh të tjera, që nuk kanë rezultuar të suksesshme. I kam bajtur 2 vjet, i kam bajtur 4 vjet, nuk kanë dhënë rezultatin për çka unë i kam bërë shërbim. Por në asnjë moment unë nuk jam dorëzuar të them që, shiko, biznesi nuk ecën, hajde të marrim avionin dhe të ikim punojmë jashtë shtetit. Pra, të gjithë njerëzit që kanë një ide, mund të njëjtën gjë bëjnë jashtë, të njëjtën gjë mund të bëjnë brenda, vetëm se e kanë pjesën e psikologjike të rrezikut. Pra, po sheci, po nuk funksionoj. Nëse ti ke frikë për të bërë diçka, kurrë nuk do ta bësh. Nëse ti ke vetë besim, pa diskutim që do funksionoj. Në mos një rast në një tjetër do të lulëzoj ajo që ti ke në mendje. Jemi në përfundim të intervistës tonë dhe të falenderoj shumë Valter që pranove dhe kryem këtë intervistë bashku. Shumë faleminderit nga ana juaj, ju aftë mbarë.